Në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit, të Shenjt. Amin. Vëllezër e motra, jemi mbledhur sot në këtë liturgji hynore për të kujtuar një dëshmore të kishës ortodokse, e cila vjen që nga shekujt e kaluar. Kisha e ka ruajtur kujtimin e kësaj dëshmore, ashtu si që ka ruajtur kujtimin e shumë dëshmorve dhe martirve të saj, të cilët me dashurin që patën për Krishtin treguan që çdo lloj pasurie e kësaj bote dhe çdo joshje e kësaj bote e ka një fund. Do të thotë që asgjë nuk mund zëvendësoj dot pasurinë shpirtërore. Asgjë nuk mund zëvendësoj dot krijuesin me krijesën. Shën Marina, të cilën ne kujtojmë sot ose Marina, madje në perëndim e kujtojnë si Margarita, bëhet fjalë për të njëjtin person, që në moshën të re u mësua me mësimet e Krishtit, me besimin te Krishti. Ajo nuk e mësoi nga nëna e saj, sepse e la që fëmijë të vogël dhe ndroi jetë. Por pavarësisht se i ati i saj ishte një pagan, nuk besonte tek Perëndia e vërtet, por si shumë të tjerë në atë periudhë e në atë kohë, jetonin ende në errësirë. Në vend të adhuronin Zotin, adhuronin krijesat, adhuronin madje dhe demonët. Por Marina u ndriçua me shpirtin e shenjtë, sepse gruaja që e rriti dhe u kujdes për të, u kujdes gjithashtu që të arriste edhe me besimin të Krishti. Edhe ajo që nuk ishte nëna e saj, ajo u bë edhe nëna trupore, pa ajo u bë edhe nëna shpirtërore. Ajo ishte, si të thuash, edhe nuni i saj. Përgjësia e nunit është t'i drejtoj ata që ajo ose ai pagëzon në besimin tek Zoti. Vazhdimisht t'i nxisin të bëhen të drejtë, vazhdimisht t'i nxisin të bëhen besimtar të mirë, ta duan në Zotin, të luten, po edhe të ndihmojnë ata njerëz që janë në nevojë, të mos tallen me të dobtit, por ta mbështesin, të mos lakmojnë pasurinë, por të shikojnë drejtsinë, edhe të përpiqen për të mirën edhe për atë që është e bukur. Kjo është detyra edhe misioni i nunit ose i kumbarit. Ashtu si që përmbushti shumë bukur edhe kujdestarja e Shën Marinës. Në moshën 15 vjeçare, na thuhet që Marina ishte një vajzë shumë e bukur. Kishte fituar hire dhe nur nga Perëndia. Jo vetëm që ishte e bukur nga pamja e jashme, por të gjithë e lavdëronin për sjelljen e saj, për karakterin e fortë që ajo kishte. Sigurisht ato buronin nga ajo që tham pak më përpara, nga dashuria që kishte për Zotin, nga ndriçimi me mësimin e kishës, me mësimin e ungjillit. Dashuria e saj ishte për Zotin, edhe për Krishtin, i cili ishte kryqëzuar dhe kishte vdekur dhe ishte ngjallur për të. Jeta e Marinës tashmë nuk ishte më e saj, por ishte e Zotit. Ai është krijuesi i vërtet dhe për këtë arsye i takon atij çdo gjë. Për këtë arsye Marina, në momentin kur ai që ishte si qeveritar i asaj kohe e pa këtë vajzë të bukur të re dhe u josh kaq shumë pas së saj, por më pas mësoi, sepse edhe pse ishte vajza e një prifti pagan, ajo ishte e krishterë. I kishte mohuar paganizmin dhe kishte bashkuar besimin, jetën e saj me Krishtin. Kur e dëgjoi këtë qeveritari, sigurisht që u inatos. Po ju duke dhe qesharake, se si ka mundësi një vajzë e vogël, akoma e re, të mund të ishte kaq e dhënë pas këtij besimi të ri, të cilin ende nuk e njihnin shumë veta. Bëhet fjalë në vitin 270 pas Krishtit, në një periudhë kur ende persekutimi ndajt krishterëve ekzistonte. Do duheshin akoma dhe disa vite, deri me ardhin e Konstantinit të madh si perandor, që të krishterët të mund të ishin të lirë ta shpallnin besimin e tyre. Sepse her pas here perandor të ndryshëm, qeveritar të ndryshëm, i persekutonin të krishterët. Të ishe i krishterë nuk ishte privilegj, siç mund të mendojmë ne sot, po të ishe i krishterë në atë kohë,
do rrezikoje shumë, sepse do kishe konsiderohesh e paligjshëm. Mund të rrezikoje që pasuria jote të konfiskohej, nëse ti nuk hiqe dorë nga besimi. Dhe siç ndodhi në rastin e shumë dëshmorëve në kishën tonë, disa prej tyre rrezikuan edhe jetën. Dhe madje duke dëshmuar Krishtin, ishin të gatshëm të flijoheshin për besimin e tyre. Kur qeveritari mori vesh që Marina e kishte mohuar besimin e të jatit të saj, paganizmin, atëherë e kërkoi që ta sillnin përpara. Dhe me mendje lehtësi mendoi që do ta joshte duke e bërë atë gruan e tij. Sigurisht Marina ishte një vajzë e bukur dhe çdo vajzë e re dëshiron një fat të mirë për veten e saj, ashtu edhe prindit e saj. Por për Marinën nuk ishte e rëndësishme pasuria e jashme. Për Marinën e rëndësishme ishte kush ishte personi me të cilin ajo do të lidhte jetën. Dhe ky që ishte qeveritar ishte një njeri pagan. Dhe kur themi pagan, do të thotë nuk ishte një moral të vërtet të krishterë. Të jesh i krishterë do të thosh të jesh njeri me moral, të jesh njeri i ndershëm, të jesh njeri i drejtë, të punosh me drejtësi e të jetosh me drejtësi. Sepse asgjë e keqe nuk mund të sjellë dobi. Në mos sot nesër e keqja do të zëri atë që e bën. Për të arsye është e rëndësishme dhe për Marinën ishte e rëndësishme që bashkëshorti i saj do të ishte gjithashtu një njeri i besimit, një i krishterë. Dhe pasuria për të nuk ishte asgjë nëse ajo do të humbiste shpirtin e saj. Fatkeqësisht sot jetojmë në një periudhë kur njerëzit më shumë adhurojnë pasurinë. Shikojnë makina të bukura, shikojnë gjëra të bukura, por nuk kuptojnë, nuk mendojnë nga erdhi kjo pasuri. Kush janë këta njerëz që e zotërojnë? Edhe kush është fati i tyre? Fatkeqësisht, burgjet në Shqipëri, po edhe në Evropë janë mbushur me shqiptar, të cilët janë njohur pas pasurisë së kësaj bote. E duke fituar atë në mënyrat më të palishme dhe më të këqija, nëpërmjet të trafikut, të njerëqënjeve njerëzore, trafikut të armëve, dhe deri ke lëndët narkotike, duke marrë më qaf të rinj, të reja, njerëz të ndryshëm, me forcë, me dhunë, sa herë dëgjojnë në përlajme, lajme të hidhura, ku njerëz tanë, të njohur së të panjohur, vazhdimisht të shikojmë se si mbeten të vrarë, mbeten të droguar, humbasin dhe nuk gjenden, njerëz që përfundojnë në përburgje, kjo është fatkesia. Dhe kjo është, si të thuash, shpagimi që marrin të gjithë ata të cilët kërkojnë një pasuri me pa drejtësi. Nuk është e lehtë të rezistosh tundimit, por duke e ditur shumë mirë që ajo që nuk është e bekuar nga Zoti, patjetër nuk mund të qëndrojë. Edhe ata njerëz që ndoshta juve shikoni, e të gjithë ne i shohim që ndoshta kanë vënë pasurinë në mënyrë të padrejtë, e duket sikur po e gëzojnë. Mos u ngusni. Jeta është e gjatë. Do shikoni fëmijët e tyre. Një pjesë e tyre nuk kanë respekt për prindit e tyre, sepse i njohin shumë mirë se me çfarë janë marrë. Madje disa prej tyre merren po me të njëjtat punë dhe bëhen edhe më të këqinj se baballarët e tyre. Përfundojnë me drogra e me gjëra të ndryshme e në përburgje. Dhe as ata nuk e gëzojnë dot as fëmijët e tyre. Marina është një shembull i sotëm gjithashtu edhe pse na vjen prej shekuish. Sepse ajo e refuzoi pasurinë e padrejtë. E refuzoi pasurinë e kotë të kësaj bote, por zgjodhi pasurinë e Krishtit. Zgjodhi pasurinë e virtyteve, të karakterit. Nuk u josh nga momenti që të duke e bukur dhe e pasur përpara njerëzve, po interesonte të ishte e bukur dhe e pasur përpara Zotit. Kur qeveritari provoi se nga joshja për Marinën nuk arriti do ta bënte për vete, atëherë siç bën edhe djalli, edhe ai ndryshoi taktik. Mendoi se duke qenë një vajzë e re, ndoshta ai rezistoi tundimit të pasurisë, një jetës të lehtë edhe me shkëlqim, por sigurisht nuk mund do të
nuk mund do t'i bëj ball, e nuk mund t'i rezistoj do të friksimeve, as më tepër torturave. Dhe qeveritari e kërcënoi Marinën se në qoftë se ajo nuk do mohonte besimin e Krishter, në qoftë se ajo nuk do të mohonte Krishtin, edhe në qoftë se nuk do t'i kthehej paganizmit, jo vetëm që pasuria e gjithçka që kishte nuk do të mund ta kishte, por ajo rrezikonte edhe vetë jetën e saj. Në këto raste, edhe ata që janë burra do të trëmbeshin. Por çuditërisht, me fuqinë e Zotit çdo gjë është e mundur. Ajo që është e pamundur për njerëzit është e mundur me Zotin. Dhe këto nuk janë fjalë boshe, por këto u vërtetuan në jetën e shumë dëshmorëve dhe martirëve. Madje u vërtetuan edhe në jetën e vajzave, grave, foshnjëve madje, fëmijëve të cilët besonin te Krishti, të cilët ndriçimin që morën nëpërmjet besimit, duke u larguar nga paganizmi, nga kotësia e jetës, nga imoraliteti, e shikonin pasurinë më të madhe, dhe i ishin gatshëm të jepnin jo vetëm pasurinë e tyre, jo vetëm luksin ose joshjet, po edhe jetën e tyre. Për këtë arsye, Zoti i dha fuqi edhe kur ajo Marinës që të sfidonte edhe frikën, dhe kur perandori ose qeveritari i këtij rajoni bëhet fjalë në zonën ku është sot Turqia, dikur ky qytet quhej Kapadokia, e një zone që quhet Pisidia, ishte një qytet madje që në shekullin e parë apostulli Pavli kishte predikuar dhe ishte një grup të krishterësh. Atëherë qeveritari urdhëron që Marina të torturohet, dhe në sy të gjithë njerëzve fillojnë ta rrahin, edhe trupi i saj të bëhet të gjithë gjak, aqse na thuhet që edhe toka u skuq me gjakun e Marinës. Megjithatë Marina i bëri ball gjithë vuajtjeve, torturave edhe kërcënimeve mbi jetën e saj. Ajo që ishte pamundur për fuqinë njerëzore u realizua në jetën e kësaj dëshmoreje, sepse besonte te Krishti. Ajo nuk kërkonte asnjë shpërblim, kërkonte vetëm të ishte besnike ndaj dhëndrit të saj, që dhëndri për të ishte Krishti. Pas torturave të shumta, kur qeveritari e pa të pamundur që ta thyen të besimin e Marinës, jo vetëm që plagët e saj shëroshin në mënyrë të mbën përmbinatyrshme, kur ajo u paraqit të nesërme nga burgu, njerëzit shikonin që ajo s'kishte më plagë. Të gjithë kishin qenë dëshmitar të vuajtjeve, të mishit të saj, të tili ishte qerrur, ishte qarë, ishte bërë gjithë plagë dhe gjithë gjak, tashmë trupi i saj në mënyrë të çuditshme ishte i shëruar, sepse Krishti me ëngjët e tij e kishin vizituar dhe e kishin inkurajuar edhe përgëzuar për forcën e besimit. Dhe për ta bërë të dukshme fuqinë e tij, Krishti e shëroi Marinën, dhe përpara gjithë njerëzve ajo u shfaq e shëruar. Një skenë e tillë patjetër që e tërboi qeveritari, po nga krahu tjetër i nxiti shumë pagan, të cilët ishin dëshmitar të besonin në fuqinë e Krishtit. Dhe na thuhet që shumë e shumë njerëz filluan të besonin tek Perëndia i Marinës, që ishte Krishti. Besuan që Krishti ekziston. Ekziston sepse një vajzë e re i bën sfidë një qeveritari. Një vajzë e re sfidon frikën, sfidon torturat, dhe kjo vajzë e re paraqitet tashmë e shëruar. Perandori ose qeveritari nuk kishte se çfarë të bënte tjetër. Dhe për të mos vazhduar më kjo skenë, ku shumë njerëz lavdëronin Zotin e të krishterëve, atëherë urdhëroi që t'i pritej koka. Sigurisht, shumë nga ne do thonin do ishte mirë Marina të mos kishte vdekur, të mos ishte prerë koka. Ndoshta Zoti mund kishte bërë prapë mrekulli, edhe shpata e qeveritarit të mos funksiononte. Ashtu siç edhe torturat nuk bënin asgjë mbi mishin e saj, por Zoti e nderoi besimin e Marinës, duke lejuar atë që të sakrifikojë, tamam si ajo kafsha, e cila shkonte për të sakrifikuar në tempullin e Zotit. Ashtu siç edhe Zoti ynë Jezu Krisht nuk zgjodhi të ishte pranë Atit me lavdi, por zgjodhi të vinë në tokë e të jetë si ne njerëzit, e të vuajë për ne, të poshtërohet
të përshtyhet, madje edhe të kamzhikohet deri në kryqëzim. E Zoti këtë e bëri nga dashuria. Dhe Zoti lejoi që ta gozhdonin edhe të vdiste në kryq. Por vdekja e Zotit u bë burimi I jetës, sepse pas 3 ditës Zoti u ngjall. Dhe në këtë mënyrë, të gjithë ne që besojmë te Krishti, të gjithë do të ngjallemi, vëllezër e motra. Këtë besonte Marina me gjithë shpirt. Prandaj dhe Zoti e lavdëroi, e bëri dha atë martire, siç ishte dhe vetë Zoti. Ashtu siç ishin dhe apostujt. Dhe apostull Pavli, që ishte krishteri I parë, që kishte predikuar në qytetin e saj 200 e ca vjet më përpara. Tashmë Marina dorëzon shpirtin e saj tek Zoti. Ajo pritet në mbretërinë e qiejve me ëngje, me lavdërime. Ajo është bashkë me të gjithë shenjtorët. Edhe sot e kësaj dite, pas kaq shumë shekuish, të krishterët e kujtojnë veprën e saj, besimin e saj. Por si thotë edhe shkrimi I shenjtë, Zoti lavdërohet në shenjtorët e tij. Kur ne e kujtojmë shenjtorët, ne lavdërojmë Zotin për besimin që ju ka dhënë, për mrekullitë që ka treguar nëpërmjet tyre. Dhe sigurisht Zoti lavdërohet tek ne, sepse të gjithë ne jemi mbledhur këtu për të lavdëruar Zotin tek shenjtorët e tij. Secili nga ne është ftuar për të qenë shenjtor, do të thotë që ti përkasi Zotit. Për këtë arsye, vëllezër e motra, duhet ta ndriçojmë edhe ne mendjen me mësimet e Perëndisë. Duhet ta lexojmë shkrimin e shenjtë. Fatkeqësisht ka shumë të krishterë nuk kanë lexuar fare nga Bibla, nuk kanë lexuar fare nga Dhjata e Re. Besojnë tek Zoti, por nuk e njohin. Nuk ka fatkeqësi më të madhe se sa një fëmijë të rritet e mos ta ketë njohur kur prindin e tij. Kështu është edhe me të krishterët, të cilët nuk kanë lexuar asnjëherë se kush është Zoti. Nuk kanë lexuar asnjëherë fjalën e tij. Asnjëherë nuk ulen që t'i falen Zotit, ose e bëjnë vetëm në festa të mëdha, dhe kjo më tepër si një ritual. Më shumë mendojnë për të ngrënë atë ditë, sesa mendojnë për ta lavdëruar e falënderuar Zotin. Sigurisht, të gjitha janë për njerëzit. Zoti çdo gjë ka bërë të bukur, ashtu siç është e bukur edhe ky vend ku ne ndodhemi këtu, me këtë mrekulli natyrore, që njeriu e sheh edhe vetëm lavdëron Perëndin. Krijuesin. Prandaj vëllezër e motra, gjithmonë më tepër duhet ta njohim Zotin. Sepse nëse do e njohim Zotin, ka shumë mundësi edhe do ta ndjejmë Zotin. Brenda nesh do të lindi besimi. Kushdo që I lutet Zotit, patjetër do ta ndjejë përgjigjen e tij. Do ta ndjejë praninë e tij. Breza të shumt, edhe në këtë fshat, edhe në këtë zonë, janë lutur Zotit. I ka lavdëruar shenjtorët, edhe Shën Marenën, siç është edhe ky vend I shenjtë, që tregohen mrekullira dhe çuditëra të ndryshme. Këtë traditë ne duhet ta ruajmë edhe ta forcojmë. Të vijmë kur është festa, siç jemi edhe sot, në këtë mesh ta falenderojmë Zotin. Të lutemi të gjithë së bashku, të kërkojmë Zotit bekim për këtë vend, sepse ky vend ka nevojë shumë, edhe këta njerëz kanë nevojë shumë për Zotin. Se cili nga ne ka mundësi të bëhet një dëshmitar I fjalës së Perëndis, I pranisë së Zotit. Le t'i lutemi Perëndis që t'na bekoj në përmjet lutjeve të Shën Marinës. I lutemi dhe saj shëntore të ne api dhe në forcë dhe zelë që ta duam Zotin ashtu si që deshi dhe ajo. Amin.